Gang on terren, meriton. You don't even know nothing. So pare i morën në Escape? Qa? Qa? Në Prishtinë emisioni, koncerti 56 kë e di dhe meritoni. E vërtet. E cilëson vetën gangster? Asi lloj gango nuk do probleme me mu më. Thot ai kishte hallin e klabit, unë kisha problemin për t'ja thy hundën artistit një fjalë drejt për drejt. Piso me njoni, piso me tjetri, ti gjiraf në goj, unë jam e i njejti. Qa? Unë ja kam ngrit kokën gjithë të bas. Një gango ka ardhë nga New Yorku, këta se mbajtën dot. Po më përkra Gjeti, e s'po më përkra Viktori. Jam më ushtar, jam gjeneral. Bashkëpunimi po vjen nga Prishtina, gjytën Dubajn, Free Palestina. Për tej biznesit, kush është Semi për ty si njeri? Kam një bashkëpunim që e bëra Po në Dubai mojte burg? 4 muaj.